Divorci në familje mbretërore duket se nuk kaloi qetësisht, ashtu siç pretenduan Princ Leka dhe Elia Zaharia, kur njoftuan ndarjen e tyre. Pas ditën e 5 marsit të dy u paraqitën në komisariatin numër 1 në Tiranë, ku denoncuan njëri tjetrin për dhunë. I pari kallëzoi Princ Leka, i cili para uniformave blu, tha se është sulmuar pas ditën e 5 marsit nga ish bashkëshortja Elia dhe baba i saj Gjergj Zaharia. Ngjarja ndodhi në oborrin mbretëror pas ditën e së martës, kur Princ Leka shkoi të takonte të bijën Geraldinën vetëm 3 vjeç. Aty u përball me ish vjehrin Gjergj Zaharin dhe pretendon se u sulmua nga ai, jo vetëm verbalisht, por edhe fizikisht, duke i shqyer xhupin dhe goditur me shelma e sende të forta. Dëshmitar për ngjarjen ka qenë edhe vajza e vogël. Të dhunshëm e përshkruan këtë episod edhe Gjergj Zaharia, i cili ka thënë para uniformave blu se është i moshuar dhe nuk e ka dhunuar princin, por është mbrojtur prej tij. Gjatë këtij episodi ku princi dhe Gjergj Zaharia janë përballur me njëri tjetrin, Elia nuk ka qenë e pranishme, por është bashkuar më vonë dhe ka kërkuar sqarime nga princi pse e ka dhunuar të atin, duke e kërcënuar se do ta denonconte. I pari që ka shkuar në komisariat ka qenë Princ Leka, i cili si provë ka dorëzuar këtë video të xhiruar me celularin e tij. Në komisariat ka shkuar edhe Elia Zaharia, e cila ka thënë se edhe ajo ka përjetuar dhunë nga princi dhe për këtë ka kryer kallëzim. Të gjitha palëve të përfshira u është bërë një akt ekspertimi mjekologjor dhe është depozituar kërkesa në gjykat për urdhër të menjëhershëm. Top Channel mëson se nga akt ekspertimi i kryer ndaj Elias ka rezultuar se ka shenja dhune në dorë dhe në krah, ndërsa një raport është mbajtur edhe për babain e saj dhe princin. Princ Leka dhe partnerja e tij, aktoria Elia Zaharia, i dhanë fund martesës së tyre 7 vjeçare dhe rreth një dekade histori dashurie, fundin e vitit të kaluar, ndërsa zyrtarisht princi e konfirmoi divorcin më 15 janar.